Vendi më i çuditshëm, edhe më pas e mbyllim se unë dua s'dua shkoj te kuriozitetet e mia. Aty do dalësh ti. Çmendura, vendi më i çuditshëm ku ke kapur në befasi një tradhti. Se hoteli e këto janë të zakonshëm. Hotel dhe hotelin e kanë zbehur tash se marrin shtëpia, marrin oh, është zbehur dhe hoteli. Shumë të Airbnb. Sidomos hoteli në këto një orë, 2 orë janë zbehur tashmë, vetëm kur ikin jashtë për të qëndruar. Apartamente me qira ditore. Është zbehur. Shiko. Tradhtia në vend të çuditshëm ma përpara në fakt në vitet në fillim ishin këto makina që shkonin Dajt, shkonin larg Tiranë dhe ishte errësirë që ne dhe Tani vjen policia tek dera. E kthejmë edhe në shaka, por kemi pasur raste të kësaj natyre. Më përpara, tani jo më me thënë të drejtën. Nuk më ka hasur. Nuk më ka hasur të kap një tradhti në një makinë larg qytetit. Në ambient të punës? Ambient të punës po, por është e vështirë për ne për t'i faktuar.